Ndërmarrja e shërbimeve komunale Durrës tashmë do të drejtohet nga Leonard Haka. Emërimi i tij në këtë detyrë është bërë në datën 10 janar. Leonard Haka është vendosur në krye të këtij institucioni duke zëvendësuar Shpëtim Hidrin. Ky i fundit qëndroi në detyrën e drejtuesit të ndërmarrjes së shërbimeve komunale Durrës për rreth 2 vite. Ndërsa Leonard Haka, të cilit i është besuar së fundmi drejtimi i NSHK-s, më herët ka kryer për 7 vite detyrën e shefit të sektorit të azhonimit pranë ujësjellës kanalizimeve Durrës.